Në letrën e zbuluar të prokurorit Shkëlqim Hajdari drejtuar krerëve më të lartë të shtetit, ish kreu i akuzës së apelit të Tiranës pretendon se momenti kur prokurori Adriatik Lalla e ka qelluar me grusht është filmuar nga kamerat e Hotel Tiranës. Në letrën drejtuar presidentit, kryeministrit dhe kryetarit të kuvendit, Hajdari ka sqaruar gjithatë çfarë ka ndodhur në mbledhjen e prokurorisë në datë 3 tetor. Për më tepër besoj se ngjarja është filmuar nga kamerat e sigurisë së Hotel Tirana. Si pas prokurorit, Shkëlqim Hajdari, incidenti ndodhi në kohën kur kishte përfunduar votimi për zgjedhjen e antarit të bordit të shkollës së magistraturës, Dritan Reshka, i cili do të përfaqësoj prokurorinë në këtë bord. Në këtë moment, zoti prokurori i përgjithshëm, duke mjaft i tensionuar, i ulur pran prokurorit Bujar Sheshi dhe prokurorit të përgjithshëm, afrohet nga prapa vendit ku ishim ulur ne, prokuroria Ida Ahmetliu, e cila ngulte këmbë që t'i jepë fjala, që të paraqisë një mocion mosbesimi për shkarkimin e kryetarit të shoqatës së prokurorëve. I kërkova prokurorit të përgjithshëm që të ndërhynte për të ndaluar zonjën në fjalë, pasi kërkesa e saj ishte në kundërshtim me statusin e shoqatës dhe me etikën e prokurorit. Prokurori i përgjithshëm në këtë moment e humbi kontrollin dhe dukej në një gjendje psikike të rënduar, gjendje që e çoi në një shfryrje fyrjesh të rënda që për etik nuk po i shkruaj, dhe më e keqja pas kësaj, arriti të më godas me grush në fytyrë, pa shenja të qarta konvulsive të gjymtyrve deri në një këputje prej të sëmurit. Pas incidentit, Adriatik Lalla shkarkoi nga detyra e drejtuesit të prokurorisë së apelit të Tiranës Shkëlqim Hajdarin. Ndërkohë, ky i fundit kërkoi mbrojtje nga policia pasi ndihej i rrezikuar dhe kërcënuar për jetën e tij. Me interes priten zhvillimet e ditëve në vijim, ku mësohet se ndaj prokurorit Hajdari mund të ketë masa më të rrepta.